Përshëndetje, kudo që jeni, është emisioni 15, sezona 3, i aktiviteteve që ne i shpalosim për mes këti emisioni e premtja me Halilin, aktivitetet e shëqatës sonë bëmirë si jetimet të Balkanit. Jemi të vedishëm gjithë për vërshime që kanë kaplu Kosovën tonë, Shqiptarin tonë, se ka pas vërshime edhe në disa qytete të Shqipërisë, po ai fokusi më i madh ka qenë në komunën e Skënderajt edhe Mitrovicës. Falë Zoti, neve nuk kemi pas humbje në njerëz, po fatkeqësisht kemi pas humbje në gjëra materiale, në shtëpi të dëmtuara, biznese të shumta. Jetimet e Ballkanit pa vërshime pra nevojtarëve gjithmonë, sidomos në kohët ku kërkohet nga të gjithë neve të mobilizohemi edhe të jemi afër. Jemi mundu me ju qenë afër të gjithë trevave ku kanë qenë të prekura nga këto vërshimet, e neve kemi tregu gatishmërin tonë, kemi vizitu edhe ato komuna që ka pas dëmtime më tepër, edhe kemi shprej gatishmërin tonë të jemi afër atyre familjeve, sidomos familje që janë prekur në strehim. Kemi komunikuar me kryetarët e komunave dhe ju kemi thonë që jemi të gatshëm të marrim pjesë në ndërtimin e atyre shtëpive të cilët janë dëmtuar nga këto vërshime. Neve kemi marrë një aksion të menjëhershëm me pako ushqimore në komunën e Klinës, komunën e Istogut, komunën e Skënderajt edhe komunën e Mitrovicës. Kemi përgatit një historie të shkurt të rrëth këti aktiviteti që nuk është i përfunduar sepse neve do të rinisim me këtë aktivitet e këto familje të ato cilët janë dëmtuar shtëpit e tyre dhe kemi marë përsi për, jemi të gatshëm me marë përsi për me ndërtu ato shtëpit të cilët janë dëmtuar, për ndjekim historie në rrëth aktivitetit me pak ushqimore për të rikthy në studio prap. Aksion këtu me pak ushqimore në komunat e përmendura, na thash që jemi në komunikim me kryetarët e këtyre komunave. Më na përgatitë listën e familjarëve të cilët ju ka dëmtuar shtëpia, e që t'ju jemi afër për ndërtimin e shtëpive në këto komunat. Shqiptarët gjithmonë kanë treguar gatishmërinë e tyre, neve 13 vite aktivitet, dhe mobilizim i gjithë shqiptarëve, kudo që janë qenë brenda për brenda apo jashtë Kosovës, për t'i qenë afër jetimit edhe nevojtarit edhe të moshuarit edhe hallëxhiut, e në veçanti në kohën pas vërshimeve, ka qenë një organizim në shumë anë që kanë marrë përsi për shqiptarët, për mi u dalë afër familjeve nga kjo fatkeqësi. E unë kisha dashur me falendëru gjithë ata cilët kanë marrë organizime, pa marrë parasysh në çfarë do lloj aspekti, qoftë grumbullim të mjeteve, qoftë për me qenë afër të familjit që janë prekur nga këto vërshime me pak ushqimore dhe me gjësende tjera.
ishalla Zoti ish problem. Kjo është cilësi që rallë kur me nej popull e gjanë për vetëset e shqiptarët. Zoti kur mos ju humë, Zoti ish problem. E neve po vazhdojmë emisionin ton, po shkojmë në komunën e Obiliqit, kemi vizitu një familje, ja kemi dhanë lajme nëse po bonë me shtëpit e rej, e donator kush shqiptar, një kompani këtu vendore, është Katana, që ka marë përsi për komplet ndërtimin e kësaj shtëpije të kjo familje për mes jetimeve të Balkanit, po e ndjekim storjen. Fshati Milošev i Obiliqit Kadri Aliu. Të jetu që nëj, ata është po jetën, do të jetën qëtu prej sënë. Po, kësënë. Qelë sa ti kam unë, të e në pamjet e vizitës sënë të parë. Fshatin Milošev të Obiliqit, Kadri Aliu është tre antarë. Përshëndetje, Kadri. Përshëndetje. Qështë je? Mirë. Apo na folë në shka për jetën të? Qa asë një parë pështë për shtetit, asë social nuk marë, i kam dy lëkë, me që të 7 shisha qumë shishes, me që të jetoj. A kumë në një dalë? Jo heq, bash heq, po njëri ku ka maj forë se vuri, se me jetu ofër 2 elektrona dhe mësme mujt kur, 20 herë mas lukë dhe ku më apliku, edhe mësme mujt kur më punësu, vishë njëri ku ka maj forë se vuri, se për ndryshe me 7 shisha qumësht me jetu është se cilë edhin këtë punë që është e pa mëshme, po pojetojmë që është pojetojmë. Heq kërkosh, bashkë heq kërkosh, dërisa, qatëherë gjatë kohës kërë më bëllën, komuna më ka ndihmu me 2 papa, për ndryshe kërkushisë. Pani aftetëve, është shtetë 2-3, dy t'jen ato aftë për punë, mësë më ta mundësu shtetë një më punësu. Në është asë shumë arë dheri qëto, me në pasë punësu, këm kërku punë, kërkojnë a punë, këm kërku veç një shpi, ku gjë tjetër heqë. Krejt këto qap ishe një, baba e më të avon, ka të ndu dhe shpime në Andrejq. Kjo ka qena ma keq, prav ka hi shiu, ka rëshive, ka po që laj, s'ka mujt një ador. Një e keni një fëmi, e? Po. Gjell? Po. Sa vjeqar është? 12. A ka kërkesa? Ka kërkesa, qështë më pasë të këtë fëmi atyri. Qa një ba? Kena një djallë që në ashtë ashtë keq me thonë dikona zotin e ka falë. Mas 11 vjetë e kena qa djallë. Êshtë shumë inteligent. Dy gjuhi të në gjuhë në Gjermane ka mësu në televizor. Gjuhë në Angeze e den. Edhe mësë më mojtë një aplicu të pakten një dëshirë, një anë jetë. Êshtë shumë e rronë. Pse në letë lirë? Pse? Së për... Më arë që gjenë tjem, se ku me në kur. Fëmija jam në klasë 6 është besën vërë se në halë vëndë që ka. Kur njëtë në shkollë në përë? Kur? Hiqë? Fëmija jam shkollë në papore, vijem papore. E më gërështu është për këtë situatë? U të thashtë më herët. A lipë djallë më herën? Në tonë baba të mje? E kum eduku që ashtu për fillimi, rastët rralla, se edhe aj, vishë gati e ka kohën me kuptu, jo së më lipë. Jo së më lipë, se e ku me duku se s'ka, për s'ka, s'ka. Në këna e një një shpinë të dhe. Falënderet. Zënë që të shpërblihë ty pisëpare, në krejtë ota njerëz që kanë zemër të madhe, dhe për i një mëjmë të njerëzve në dhe. Këtër sem, nuk di që ka më përnë nësë. Shprej se, së është të gjumë dhe në kërgjurë të. A, të rrisë qëta është e gjënë është të nëse. Shqoqë që ka zoti, e mëse lorë zoti, kur këtë tokë pa njerës njerës si ti, edhe shumë ata tjerë njerës që një mundë. Se për në rrëshe, kishë maru unë, me pëllatë ata njerës tjerë që janë si unë.
Zoti, mas e lash këto pa njerës të mirë si përfasus të firmës Katana, e kemi agronin këtur, këtë shfi, e ka marë përsi për Katana. Zoti ngërok, zoti shpërblet. Kemi donacion krejt komplet prej firmës Katana. Përshëndetje agron. Përshëndetje hoq. Që shpëndijesh? Zdi, zdi që me tonë. Po njënë se shqe zote ja ka dhënë shnetën dhe që jenë të interesu me punu, shqyqyr zote që neve në ka dhënë mësi me mendimu në këtë drejtim që ka bu juve së bep që për rraset e tila me u kujdes dhe me jo mundësu me fa një jetë matë mirë e ishalla shkon puna mbar edhe shpia kryur përfundohet shpejt e ishalla edhe i zoti i shpis në tharmën në afert arrin me zhjetë pun edhe me u kujdes për familjen e vetër së gjysh dëna e shuzden i lumizet. Për ndryshë agronë në përfaqëson firmën. Katana është njëri prej pranarve të kësaj firme, kanë zgjedhë jetimet e Ballkanit për mes nesh, me gëzu, në familje. E kjo gëzim është familja e Kabric, familja trantashe këtu në Milloshev të Obilic. Unë në emën e stafit tem, në emën e firmës Katana, Katana Kahaj. E veçanta e kësaj shtëpije është se kemi një donator të vetëm, Katana, njëri prej pronarve, vetë kryetari i komunës e Obilicit, Gjafer Gashi. Kryetar këtu pak më ndryshe, sepse donatori kësaj shtëpije jeni ju. Si pëndi ishtë sënë? Po, jashtë akë në shtëpirë, unë e palindëraj edhe pronarët e Katanës, për gatishmërinë që t'i bashkohen këti akcionit tuaj që në komunën tonë janë ndërtu 20 në shtëpi duke falemderu juve, donatorve dhe normal që një jemi mirë edhe ne si familje që kem pas mundësi të ofrojmë edhe ne një shtëpi në këtë rast për familjen e Kadrijalit takzojmë. Falemderit. Kadri, qelësat e shpisi i kamun, edhe donatorin e ki për balë. Shka kështë pas me thonë? Zotë e shpërblet, kë njeri lëtëna që i kemë. Kë ka qenë shambull edhe në luftë, e është shambull në krejtë Kosovë si kryetar komune. Unë i thëmë këtinave që Zotë e shpërblet, i lume kë për veti. Falemderit për të jetë shumë. Zotë, ju rritë kretarën për t'ja pëqelësa të dhe jepja qelësa. Falemderit, kurime. Falemderit shumë. Shumë falemderit. Takzane me familje. Falemderit shumë. Për hajtë koftë. Falemderit shumë, halil për t'je. Pamje të shpiz do ju jepim me unë të video sonë. Në këtu po e dem kadrim të marë familjen edhe të henë shpitarit. Bashkë me kretarën po vazhjen të familje të ladhës. Bërën me zotë shpëgjët. Zotë shpëgjët. Shate Milloshev, Komuna Obilicit, nisi edhe dhurim qelësave. E falëndrojmë kryetarin Obilicit, njëherë donator i kësaj shtëpije, për ndryshe storia prekse fjalë të prindit, fjalë të zojës shpis, mas 11 vjetë zotja u falë një fmi, djalë, edhe dëgjumë bashkë, rrëfimin
mënyrën se si jetojnë. Po, alhamdulillah, shëqërë Zotit, sot ata gëzojnë shtëpin ere. Shalla dhe Zotit e masodit, të mirat ju vinë një pas një, kësaj familje dhe shumë familjeve që janë gëzu, edhe presin, për më gëzu prej juve, që shpresoj dhe lu Zotin që dhe të mundohemi me ju qenë afer, deri të nevojtari fundit. Jetimet e Ballkanit, nga kjo storje, kalojmë në veri të Mitrovicës. Kemi qenë aktiv qysh prej themelimit shoqatës edhe në atë zonë, ku ka shqiptar edhe jemi aktiv akoma. Jemi shku në një fshat të komunës Mitrovicës në veri. Kemi vizitu një familje, kemi gjetë me kushte të rënda edhe ja kemi dhënë lajmin se kemi ardhë me ja unisë shtëpinë e re. Po e ndjekim storin. Ne jem fshatin Qabër në Mitrovicë, Gjemajl Limoni. Komuna Zubin Potok. Komuna Zubin Potok. Pjesa veriore e Kosovë. Pjesa veriore e Mitrovicës është Gjemajl Limoni, 6 antar. Përshëndetje, Gjemajl. Përshëndetje. Që shihe? Mirë, ha. A mund është më na folë pak për jetën tonë, Gjemajl? Jeta jam shkonë shumë e gotë është. Shumë hikja. Pse? Në 2004-ën, e kom që të kom të punu i më kun, më ka këpu të sojtë la traktorit. Qingri, me kulutura, qingri. A mo peja të jeshe, mo s'ko mujtë me vojnë veti kërë. 36 herë e kom bo operacion, veç pej qëtyvit, derit. Kjo është e blokume. Qëty kom shrafin, edhe në kiton, qëty kom një forfediri. Tash, mi bo operacion mjekt frances, që më kanë thonë, nuk mu është me bo operacion mu, kjo është e dekt. Kjo qështë të komendajt. Se nerve e kam lu shrofin tash. Rast në vëje, me bu me prejk, se kje, si të prejku nervin komplet, gjysin e pjesët e paralizan. Kështë më mirë, qështë je qështë, hinë e deli kënë punë të tua, qëtë munësh, më shumë sunësh. Ki mundësi më shumë. E që shpoja delë që shpoja të? Po e tëj me 175 euro sociale. Dykon shkoj, jë pëshi diqka, jë ka pak, ka 10 euro, 5 euro shkoj vishmë. Baba ki shkoj për 10 euro gjithë ditën pëshi gjomë. Ki pasroj shpinë, për 10 euro shkoj a pasroj një shpinë. Veç mi arrit qëllimin e thmijëve. Para një vjetë e gjysë, i më shku të njone, këmë punu, thash hajtë, po shkoj për hirë të mive, kisha qikat, në shku dhe dyat, thash po shkoj për punoj, me zërë shkesha. Pej 34, të më qetë tensionin nëllë, në asfalt. Që që të e kam të thyme, e kam shqipken, mo qak me. Që një vjetë e gjysë, mo kërkun hishë. 2 vjetë shtator. 2 vjetë i bëjnë shtator. Apo mund me dalë në 170? Po ka pas shtu vitë, ra. Kosh po mundet, po më sado, kosh po më gjallë. Po është të ku mjekë shumë, me shukë. Ta shkëve vetë, si jam qaqë. Mirë pjur nozave pi. A ju kanë kuptu që i ka që s'keni mujtë me bomësh? Po kuptu, i më fitu. Gjemal nga kanë armë të një shpi. Mas bori, Alloj shpërblev, të hoqëm fatë mirin që orë nga ka vizitu. E mas ne juve edhe gjitha ty në që munove ne. Bëra ta kem në donator. Ashtë Arton Agushi pej Anglisë. Arton Agushi, donator i vetëm i kësaj shtëpije. Kalu në jetën në Angli.
sa ka thonë vërë? Denisa Irina. 22.000 funta, për hajrë gjemë. Fshati Qabër, komuna e Mitrovicës, thane Zubin Potokut, të familje në ka dërgu Hoxha Fatmir Latifi, edhe në ka shoqëru sepse nuk dishim edhe qysh me gjithë familjen, zona ku banon të kjo familje, edhe telefoni shumë herë mbyll, e falendrojmë edhe Hoxhën që ka shpoj gëtë shmërin, për marë më në shoqëru neve dhe më në dërgu të familje. E nga kjo rast, nga një cep i Kosovës, po shkojmë cepin tjetër, unë po thamë prapë Kosovë, Kosovë lindore. Jemi dhe familja Lirdon Iliozit nga fshati Corotic, komuna e Preshevës. Gjitha ata që kanë kontribu për ndërtimin e kësaj shtëpie, Zoti i shpërblet. Unë për japë cilësin përfaqësuesës tonë për Gjermani dritës e drita e vijë juve. Shalla e gëzoni. Faleminderit. Shalla e gëzoni me familje, me fëmije, me shëndet. Faleminderit. Edhe Bacan Halil, faleminderit për këto. Ju falenderoj edhe donatorët që kanë dhënë kontribut. Faleminderit për këtë. Zoti i shpërblet. Amin, amin gjithë. Zoti i shpërblet gjithë donatorët që kanë dhënë. Familja Lirdon Iliozit, Corotis, komuna Preshevës. Përshëndetje Lirdon. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se gjetur. Unë jam veti shtati, me grujna, me fëmija, 5 fëmijë, nona, baba, motra, vllaznia i kam 3. Edhe në që këtë shpi jetojnë, që këtë saloni është edhe 3 sova i ka të vogla. Së 3 dhomë dhe që saloni jetojnë që sa në tërë? Qëtejnë më për mametin, 12 jena. Po këtu shumëve po është kushtet e fështira, thëminja, pëllupim, peta. Fështirë, po me 3 sova shumë fështirë, po është 12 vetës. Mune e flerë me një sova me këtë thëminja, vesh i mali flerë me gjyshën flerë. Ta që jertë flerë, s'ka ku 3 sova që kom. Social ka pak marmi, social në shtje e këmë drejshme në fështi social, nëse është në sotë ka suka takumë, shtje e këmë drejshme normal. Ka pak me tatë social, mina, ka pak po në qështu që dita, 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 qështu që. Po, shkojnë mija më dhe i shtu? Po, po, shkojnë shkojnë lupi, shkojnë, po, të treti, kam veç që këtë edhe qime, se kam. Shkojnë lupi. Babi ku du të këto, babi ku du të këto, ku du të mja bo qara, ka pak a pak, shkojnë shkojnë, po, a më këto fështi për me atu. Shtirë, valla, shtirë, pashta zotin, shtirë. Ska me balë, shumë e vonë. Shumë herë ku me jetë edhe pa bukë, se ka la balëkë. Një thesë milë një javë në qamë, pashta zotin. Një manë dikosh, më gjë milë, dikosh. Ka një herë kur kemë Ramazan që shtu më gjë. Se kështu vetë duhet me e vaqarën gjalli punon. Bërë jam s'mon me punu, është pion e aza. Unë qështu jam s'moj me shtypje, me reun, me kejt jam. Me i lacna jam, me kejt, qështu. Osha me bo, vaqarën. Duhet me majtë me një shpi. Me mujtë me arrath, dy qysh. Kosh. Kujton, mi amaru që ti një shpi. Allah, ja pagu një shala shumë se ja paka, se ngosht, zarë. Së këna këme fletë në pletë që të flenjë.
me djalin që të flin. Kena pas shpijin e laqet gjetër, këtën e kanë marruun, ka tundi. E kanë marru, veç e kanë marru, e kanë lu, edhe e kanë lujen. Me shtru dishkas në kanë bak, s'ta kanë imun kur gjo. Kejtë kush në ka vanë, qështu dhe një vitrinë, dhe një qështu kush në ka vanë. Kena marë, sa me bo. Qështu kena e tuvën. Unë e këm pasën 6 fëmijë, qështu kalaballak, 2 gjëri këm pasë, qështu këm jetu edhe une. Herë me punë, herë pa punë, herë qështu këm ujtë. Kush ka mujtë me mlaun, dishka. Mi rritë. Sa me bo. Cezar, që ti në vesh një shpi, mi amaruon, ma shumë zdu. Sa me bo. Se balla dhe për mu zara shte. Shte thëmija shte jitë prapt. Shte na jena të u plak, mo 60 gjatë. Më rrëjmë 61. Na smujna me punu. Unë ta marë fjallin. Ne jam e Prishevës, e fshatë Qukar. E na kena arsat, me jam frujallin që keni më bo me shpi. Faleminderit Allahi, i shpërblet i shalë. Selamet e Halil Kastratit. Faleminderit Allahi, ja pagoft i shalë me gjenet. I shalë me gjenet i shalë, Allah. Se jo me lukë shumë. Që svet i shalë dhe njësë shpijen. Se ka një kë shumë ka punu. Pin 16 ka punu në kama. I shalë s'ka me hekë mo, ka me pas pinë e vetë, animalit i ka me më... I shalë, ma lepë me familjën e vetë, është e... Shërë me pak ma gjone ma, ka të këshu shpak... Zotë i shpërblet për këtë atë që jo për ndonacion të shqipto të jonë, i shalë, i shpërblet zotë i me gjene. Allah e ndonë e tjeve. Me gjithë thapë në Lugin, Prishevë dhe Bujanovski, im histori që neve do t'i jepim edhe në emisione tjera të shtëpive të nisura dhe të dhuruara. E, po i vjen në radha një historjes tjetër, neve kemi dhënë në një prej emisioneve tona një historje nga komuna e Drenasit, për një familje për me ju bo zgjidhje e strehimit dhe na po i ndjekim këtë historje bashk e pastaj krye familjarin e kemi në studio. Që dhëmë detin katë që të përshijet krejtë. Katër antarë që të jetë këna, shpija së o jamja. Se mi kujtu e krejtë nuk është të letas me putë. Se krejtë fëminja është e që ta putë në shpija. Po e marrë atë ato më të në klutës, po edhe ato jam kredi. Po dyki. Apo keni vështërsimi rrit, apo lypin, apo... Po i po valoj, po lypin, po kërkën, po kësë po koni, i rrit tash. Që me mu? Që ta bashkërë, që ditë një të kam. Si shtë edhe ki. Gjendja qaqë, rranë nuk është, po është e huja. Pës janë ngushtë. Të sejnë elementare që duhen me të konë për shpinët janë. Po pa mundësia, që me bërë? Pa mundësia, këto të luftës rrallë e heqë, këto me punu asë njësë, mundet me punu. Problem jetë e isa, pa punë, pa të orënë. Qështë, që me thonsë? Zërë, problem zërë, anë shtije shumë, po që me bërë? Nuk janë mirë në kjo, sa në mirë akonë me mundësu ta të luftës minimu tjetër kujna. Shtë me si për vend vetin, janë mundu, po foti ka do shështë. Burë i ka probleme shëndetësore, po? Ka shumë, se dhe ata janë shumë. Se anën e majte ka të plakë gumë, ka të sëpën e granatës e ka në trunë, kryje, a i kryje të është ai që neve në manë në kontrolën, ka probleme, ka me unazate, ka me idhamja të gjimtyrte. Ka i herë nervazot, ka i herë e hupe dhe kontrolën. Shtë, është trunja që trunin e ka
hoqë për në granatës në kryje. Kontrollat për ditë ankohet, po pa mundësis. Po pak të ashtë poshtirë, duhet mu mënu me ta në mënyrat sa të muna se poshtirë ashtë. Edhe fëmija si janë fëmija, shqyqyrë po më kuptojnë. Fëmija kuptojnë, se për me lakë mu e dojnë. Po janë të kuptu, shumë kuptojnë. Edhe se duhet edhe fëmija po kanë dvetat, të ashtë smuja ko dvetat, edhe ki e gjëndje në vështirë nuk e ko të letë. Kur i shekë shtu, po që me bo? Vështirë ma vështirë është se kur si ki gjëndat janë do dhomat si që është duhet jo, ato për fëmi jo, banja jo, e janë do gjëndat që janë që të nevejshme. Është vështirë është jetesa, po duhet me përballu që shka shkru zëti. Qa me bon? Po kanë si krejtë fëmijt. Si krejtë fëmijt. Po duhet mu mi eduku mu thanë baba juj nuk mundet me punu që shpunuj. Me marë porë me fitu. Se mi kujtu e krejtë nuk është të letë as me pulë. Dhe këtë fëmija është ajë që ta këputin shpirtë. Djoli 10 vjetë dhe thë të mamë, ku të rritëm du të një me tjere. Që është për mujna që është? Por është ki që ka bëm, duhet një jetë u që është mënesh. Se fëmija ma shumë. Fëmija është ato që të shtinë dhe e për zhjohë. Se i rritër i ma e kuptan e ma dërë. Po për i zhjohë të qyqyre dhe fëmijët janë të dokume, janë të kushën, janë të kuptushën. Nuk i tepër ujë sejnët, nuk i lipin shumë tepër. A i e kuptanë që i dhëtë, ta kisha posët mamini dhe unë tokë, dhe të bëbëz vetë atje poshtët, se sa që toku jena. Që i kuptanë sejnët, po është i pa fuqishëm, është i e vogël, i kuptanë shumë, i kuptanë gjindje në bëbëz vetë. Po dhe loj, qashtu qysh për mujnë, ka pak për në një ma dikur shka jërë, qështu ku gjështu. Vec për i shpi. Për i shpi jam zërë, me kohë jamja. Po si shpëshin e vërët një dhëmë për një shpi. Tjetë si mas mënsive tjërat. Shpia është ajo që është kërësurja. Është sështë e letë, po që zuri që të... Me mundësi të unë, ja. Me mundësi të unë, ja, do, zëvëtje. E, zëvëtje, kofu që në modhe, po me mundësi të unë, bështi zbonët shpija me në qënë në zëtërë. Për i shpija më zërë, me kohë jamë, ja. Zbonët shpija me në qënë në zëtërë. Ashtë këtu në studio me neve mirë se ke ardhë, që shje, se e mirë e rrë. A më nërë? Po, po, ka datë. Këmë bërëmi? Që shje? Mirë, bre. Që shje le familjen? Mirë, Allah, e mirë. Ti që shje? Mirë. A, në bërëmi. Bërëm pak ma gjëndësish, ku shë bërëmi? Jam bërëm hëgja nga fshatë i krejku, Komuna e Drenonset, jam dyre në lullë të plagunë. Dy herë i plegumë? Po, në herë për plume, në herë i mëronë mina. Aja ka një vesht apo civil? Ja, civilim ka. Po me ushtri shkeshëm qashtë, gjysën e trupet e kam paralizunë. Dhe me thonë, në shmajt e kam paralizunë. A ke pas intervenime se dëgjumë video që hala co pat granotës? Jo, 52 co pat granotës në trupi kam, të minës.
Aje shku të mi e kja? Po, ka pak po, që është kom tentu, po jo, më kanë thonë nuk u dzëj me prej, se e ka o këtë në trun, trunën e vëgër, tha nuk u dzëj në me prej këtë. Jetu jetu në Krajkov? Në Krajkov, po, kom u nëtre. Kë shpia që pam e kunasht? E vlojto. E vlojto? Po, vlojto me bobe, në unë ju karo aty, në mu më karo me dollë. A ty e ki vesh një dhëmë? Një dhëmë e kam, qatë dhëmë hodë, qatë dhëmë pi, qatë dhëmë krejtë. Sa fëmi i ki? Dë i kam. Djali, dëshira ti e dëgjumë shoqën tonë dhe ty thonë se kur të rritë në kam qef me një mund. Qashtu për thetë, po. Zët e ka mundësi në mëllë, për e një. Bërim? Ha. Po të bëhet shpija? Zët e të për lirë. A dhe rësht lirë. A më së më gushtë, e kemë shku me bartë këtë lajmë edhe familjes mi adhonë, se përbohi me shpitëri. Ane. Djalin, shalli zëzoti, fali imërja, fali shnetën. Ane. E bof për njerëzve bëmirës. Zëtë ish për blevë, Talil. Për shqiptarin të tonë. Në këtë dyja, na dyja. Amin. Se une, ku po shprejtë atë jetës. Po, se? Po gjysa trupi deq, mo tani mo... Po, që dorë të zëti. Shpresa nuk desë kur? Ju, ju, ju. Ma ke dhoni lajmë që... Ashtë i mirë bërim. Po, po. Që të bëj për hajë? Hajë. Ha, zat, ha, zat. Vëtë të shpëblirë. Hajë, vëtë të shpëblirë. Tunda, tunda. Na po një kemë historin e radhës të këshirë me emocione, të shofim shakën përgati staf. E jem në fushë Kosovë, Luan Gashi me familjën e ti po hinë shpi të re para Kurban Bajramit. Na i kemi qelësat e shpisë që Luan. Faleminderit, salaj u shpërblift. Bëni bismillah. Hadi hini më rëna. Amen. Fushë Kosovë, Luan Gashi me familjen e ti sa përhinë në konakon e ti të ri. Këto e në pamjet e vizitës sënë të farë. Për shku një tu në Prizren. Më kam fitë viti 2011. Jetoj qëtu në Fushë Kosovë në qëra. Ma herë të më përnu në lagë atje. Pa me thamë drejtën, s'kisht në mundësime një sociale. Dhe ti nanë ti më kamë. S'kisht në mundësime pragu, ka qitë. Këmë dalë qëtu, falë vlaz Renit, në më thamë që 2 vite e dishka ma shumë përbohë që i kynë e ka majtë. Me qera, me hongë dhe pinë. A përnë në nëse? Sen, që 2 vjetë e gjysë, ku pas 2 herë sërë në zemër, kam trombozë, mërqirë, si o më jetë. Nësë me kam vlaz Renit, në edhe në rrungë, në ashtë e shumë qëtë ashtë. Allah është përblev këta që 2 vjetë gjysë këna manë, na pagun që rohen, krejt shpënzimet këna herë, ma ka rritë jetimi që e ka krejt. Vak, vesh me kone, jemja me di, me zhongë shani o, e vesh të di që është di. Së po di mu kam jam ojnë të vlovi janë, 2 vojza më dolin me lykë, sa ma farë janë, 14 vjeqore kam vojzën, po dolin me lykë. Tjeta mi kod 12 vjetë, ata i presën, nashta 8 vinë ata, na nashta nuk hojna. Në këna në një një shpi. Alla, kjo familje po bo, vëtë me shtëpi të re, përëndrojë ma zdrejni në shmea, pa kamerës ka insistu shumë ku për marrë të kjo familje. Alla, po bo, vëtë me shtëpi të re, tokën e kanë siguru a zdrejni me shok, e shtëpia, do i ndërtohet krejt ere. Po mire, zotë i shpërblev, në shihemi në gëzimin e familjës tjetë. Për ajo ha, për shëndetje. Për shëndetje. Që shihë? Mirë, për mirë. Që shpëndi është sëtë? Nuk e dishë. Pse? Sëtë gëzim? Sëtë është shumë gëzim, po. Se ku prej që ta kërë jetë. Që të gëzim? Jo. A të pëlqej shpia? Shumë.
ty Allah i shpërbleft. Qaj që ka qitë cedin e fundit, Allah i shala i shpërblen ata me milionë familje tim, po që ta nuk e kuprit kërë. Matër, që shpëndinë? I ku mu shpesa dhe jesë, as i ku mu nuk e... Shumë mirë, Allah. Shumë Allah i shpërblen, Allah i rrujt. Po më do këtë që i kom linë për zdytje, se shumë kom bujtë. Që një më dhvitë e shumë kom. Ta shumë me shpiti ujen. Am përgjë. Qa kështë pas me thonë atyni që kanë dhënë pare me bukët shpi? Allah i avdhosh gjenetin, Allah i rrujt me familje. Një cendë kështë e ka qitë, i avdhosh Allah i qabe në dynja, i avdhosh Allah i pasoninjen, i rrujt familjen, qështë kanë dëshirë. Allah i ty shpërbreft, Allah i ti rrujt familjen, Allah i të avdhosh gjenetin, vlave jenë, se unë se këmë pritë këtë ditë korë heqë, korë. Ama alhamdulillah shumë e bukur shumë. Shumë, alhamdulillah shumë. Edhe vlau në zremin, Allah i adhosh gjenetin, e rujt me familje, se dhe im kanë dimu shumë. Ky Kurban Bajram do të gjenë këtë familje në shtëpi të re, shtëpi e bukur, me të nasanet. Shalal dhe Zoti bën këta me ja unë gjithë dorën dikuj tjetër, bëmirës gjithë ju që keni kontribu. Listën e donatorëve do t'a gjeni kur bëhet postimi për këtë familje. Faleminderit shumë që po ktheni buzëqeshje po ndalni lot të shumë familje. Zoti kur mos ju humb, na shijemi në gëzimin e familjes tjetër. Pra ju ko. Eshëm në fush Kosovë, edhe kjo familje u bo me shtëpi të re, Azdreni është njëri prej miqve të shoqatës që është organizu me shoqtinë e tij dhe kanë siguru trullin për këtë familje edhe kemi shku edhe kemi bu me shtëpi të re. Deshta me thonë edhe këtë se gjatë gjerimeve të emisionit kemi momente shumë të gëzushme, momente emocionesh, ndoshta jo krejt muj me i shfaqë para kamerës, borimi e përcollë me shte këtu, i Krajkovës, ja dha lajmë se po bëhet me shtëpi të re. Shumë kisha pas dëshirë me i dhonë pamjet kur nisë historia me borimin, a u kry, a po bëhet. Pra, unë po bëna me shpia, borimi po bëhet me shpi, e i shala Zotja e për marën ati dhe familjes tina. E ne, prej kësa historie të Fush Kosovës, është një histori prekse, një historie prekse. Familja në Fush Kosovë është e komunitetit Ashkali. Tash kemi historinë e radhës një familje të komunitetit Boshnjak. Vetëse stafi im që ka shku me vizitu dhe rrëfimin që na kanë dhënë pasi kanë ardhur nga kjo familje, na ka prek edhe neve, përveç kushteve ekstrem të rënda të banimit, është historia ajo që të bën të mërzitesh edhe të bën që të dhimbset kjo familje, është babë me një djalë, pas lidhjes djalit, pasi e kupton bashortja këti që djali ka lindë me smundje, e braktis burrin me gjithë djalë, edhe len djalin me jetu me babë, e djali është edhe i smur. Video është mundu krye familjari me folë pak shqip, me gjithat neve kemi pas stafi jo në ka marrë një përkëthys me vete, edhe jemi mundu me përkëthy edhe videon fjalët e krye familjari. Pamjet me rëfim e ka përgatit stafi historien e kësaj familje. Vala, qërë vetë katastrofë, s'po punonë, socialja s'kanë, pëse në s'kanë. Kur ka punë punojim, ma shumë s'ka punë, veç me djalim qëtë, katastrofë.
ženu što sam ja imao, ovo je dete od žene što sam ja imao i kad ona rodila to dete, ostavila u bolnicu. I ona se potpisala da neće dete da uzima. I mene bolnica zvala, hoćeš ti da uzmiš svoje dete? Ja sam rekao, hoću. I bilo mi je 6 mjeseci u Priština dete i onda sam ja uzeo, bilo bolesno, nije, u 7. mjesec se rodilo. I sad imam problem sa dete, ima i krive i noge su mu i, i sve, evo vidiš, te i sam ja nije dao, skini se. Bolesno mi. Non stop sam kod lekari za njega, idem kod doktora. Sad da pregledam. Da... Evo i noge su mu krive i sve. Non stop bolesno, non stop idem po doktori dolje. Obe dve su mu noge krive, 7. mjesec se rodilo i ovdje živim, ovdje spavam, tu jedem. Ono je muka, non stop ono, ne može da sedi mirno, ni sekundu, samo se, vidiš, non stop ovako radi. Sa... Nama nam treba prvo... Prvo kuća. Kuća, nemamo vetra kad duva, vidiš ovo šta radi. Ali sve se trese dolje puta, vidite. Sve dolje ovo igra. Nemamo kuću, nemamo... Ako bi mogli nekako bilo šta, kakav pomoć da nam pružite... Najbitno je kuću. Kad nemaš kuću, nemaš ništa. Sve tu, nemam kupatilo. Banas kam. Evo, vodu sad tu sam stavio da kupam njega. Nikako, nikako, nemam ni socijalno, slobodno idite da proverite, nemam socijalno, nikakvo primanje nemam. 3 mjeseca, ako uspem negdje da radim i tako cijela zima, ono što zaradim onda, cijela zima nigdje ne radim, onda 3-4 mjeseca sedim. Dete ostavim samo tu u kuću i idem ja da radim. Nema ko dete da mi čuva. Mnogo je teško. Malo dok je bilo je, stvarno je bilo zaista teško. Sad kako sad malo veći, malo ostavim njega sam da bude. I odem da radim i kad se vratim on tu čeka mene. A dok je bio mali, tu sam samo radio ovdje u blizinu sela. Znaš, zovne neko da očistim nešto, neki kanal da iskopam nešto. A sad radim tu u Prizrenu u ljeto, kad bude na građevinu 10 dana, mjesec, sve zavisi kako kad ima. Onda nema para, pa čekaj, dadne mi 50 eura i čekam. Nikako, katastrofa. Ako hoće ko da mi dobro vole da mi pomogne, hvala njima, zaista. Jer vidiš, u katastrofa živim. Nemam kuću, sa detetom je, zaista je teško. Pa čovjek uvijek se nada, ako bude, ali sve je gore i gore. Gore i gore. Nema bolje, sve je gore i gore. Evo vidjeli ste gore krov mi, vetar mi bacio, pa sam stavio neke lamarine. Ova cijela kuća mi se trese, vidiš. Još kad je vetar, pogotovo katastrofa, samo čekam kad će da pane. A nije, uvijek je ponovljao, nije, on ne zna svoje ime da napiše. Evo, da ga odnesemo, ja sam 5 puta nosio njega kod psihijatora. Psihijator kaže, čas mu dođe pamet, čas mu se izgubi. Evo, slobodno, zajedno možemo da ga povedemo kod psihijatora. Mene mi treba ovako, kada vam kažem, kuća mene mi treba. Nemam kuću. Da li bi mogli vi nekako da njih pomožete, vi i Bog, drugi niko. Samo jako mogli. Pa ovako, mene mi fali, ja sam rekao kuća. Pa ovako, mene mi fali, ja sam rekao kuća.
çdo mision na kem një historie që e bëjmë publike, siç është historia e burimit që e kemi bë publike në një prej emisioneve tona. E tash pas publikimit të kësaj historie presim prej njerëzve të vullnetit mirë se a do del dikush me angjidorën këti prindi me këtë djalë të sëmur edhe pakten të pakten me ja mundësu që gjendjen e banimit të ketë më të mirë si kurse shumë familje që përbohet. E ne me këtë historie po e mbyllim emisionin e kësaj të premte duke ju apeluar të gjithë juve të cilët keni mundësi, keni zemër edhe doni me ndihmu për mes jetimeve Ballkanit. Gjitha gjëra llogaritë e shoqatës në krejt emisionin i publikojmë neve në ekranet tuaja i shifni. E, me ato donacione ne po bëjmë krejt këtë aktivitet që ju po na mundsoni. Ne vengelet me lutë Zotin për juve dhe familjet e juja kudo që t'jeni. Zoti kur mos ju humbë. Shihemi të premten tjetër.